Mirë, në këtë hapësirë të intervistës, unë do të ndalem pikërisht tek sezoni turistik veror i cili është në Prag në vendin tonë. Do të kemi të ftuar Xhep Kaspin, ekspert i turizmit dhe ish-kryetari i shoqatës së operatorëve turistik në vend. Zoti Kaspi, mirëmbrëma. Jemi pikërisht në muajt e nisjes, nëse më ta quajmë edhe pak ditë na ndaj nga hapja zyrtare e sezonit turistik. Do t'ju pyes pak si paraqitet situata e turizmit për këtë sezon, cilat janë pritshmëritë? Atëherë, hapja e sezonit turistik është fjalë për sezonin e plazhit. Ndërsa Shqipëria me klimën që ka nuk duhet këtë sezon, mund bëhet turizm gjithë vitit dhe fokusi i gjithë operatorëve, por edhe strukturave shtetërore ka qenë që sezoni turistik të hiqet si nocion dhe turizmi të shtrihet në gjithë vitin. Duke të quhet sezoni veror, sezoni dimror. Po. Duke diversifikuar, duke shfrytzuar gjithë potencialet që ka Shqipëria për të bërë turizëm dhe ky është një fat që ne kemi, nuk është shfrytzuar me intensitet deri tashni, por edhe pandemia tregoi që pikërisht në ato kohë kur gjithë bota u paralizua, një pjesë e turizmit malor për shembull u realizua. Edhe në vitin e parë edhe në vitin e dytë, sepse është natyrë dhe rreziku ishte më i vogël. Plus i bëhet nga mosha treja, që përballojnë edhe qoftë edhe një smundje edhe. Kështu që kjo tregoi që ne kemi shumë potencial dhe duhet të përqendrohemi më mirë për ta diversifikuar dhe për të shfrytzuar potencialin. Me që ju përmendë, zoti Kaspi, i ofron Shqipëria turizmet në çdo stin. Se ne mësoj gjithmonë kur flitet për turizmin, deri diku është ai dimror, por piku i Shqipërisë janë i ofron, por duhen bërë ndërhyrje edhe nga shteti, duhen stimuluar edhe në forma ndryshme, domthonë aktorë të ndryshëm, që të si thua, të tejkalohen pengesat që krijon ose që krijojnë muaj të ndryshëm të vitit që kanë vështirësi ose sjellin vështirësi për arsye të motit, të klimës ftohtë të tjera. Kështu që nëse për shembull ta zëm në një bujtin malore, s'ka ngrofje, detyrimisht aty është e vështirë që ti të bësh një akomodim normal. Kështu që do një plan të gjerë që në bashkëpunim me strukturat vendore, qoftë edhe me pushtetin qendror, edhe me tur operatorët, të bëhet shumë në këtë drejtim dhe ka jashtëzakonisht shumë punë për të bërë dhe Shqipëria normalisht krijohet infrastruktura e duhur. Absolutisht. Ka shembuj për shembull që në zonat e Thethit apo të Valbonës, shkojnë kthehen 3 muajt e verës, atëherë kur fillon turizmi masiv në atë zonë, kthehen persona që jetojnë në Shkodër gjatë vitit dhe kthehen atje vetëm për arsye të turizmit. Mbaron ajo pjesë, ato kthehen prapë dhe banojnë në një qytet të tafë. Çfarë do, po? Po. Në qoftë se ai do rri aty, ai do t'i shërbej turizmi gjithkohës, ai do t'jetë i hapur dhe do ketë mundësi të thithi gjithë vitin. Dhe s'ka nevojë të lëvizi saktësisht ande. Morën një shembull fare minimal. Ndërkohë, dua të pyes pak për luftën mes Ukrainës dhe Rusisë. Sa po ndikon ajo në ardhjën e turistëve ukrainas dhe rus? Apo sa ndikon ajo në tërsin turizëm? Pra, ka një numër të konsiderueshëm që Shqipëria penalizohet, apo është kjo një atmosferë që krijohet e gjerë? Ajo është, ajo që thatë juve, atmosfera jo, si thuash, optimiste, jo turistike, e dëmton shumë më tepër se sa thjesht mungesa e prurjeve nga këto dy vende, siç janë Rusia dhe Ukraina. Nga Rusia mund të ketë, megjithëse ne nuk kemi pasur në një prurje se çfarë, nga Rusia ato pretendojnë ose preferojnë të shkojnë në vendet që flasin gjuhë slave, siç janë Malizi, Kroacia, vendet tanë fqinë. Po. Por dëmi më i madh në këtë rast është ne kemi aktualisht çajën ture kulturore janë anulluar pothuajse deri në mes të majit nga vendet perëndimore që kryesisht si thosh frekuentohen nga mosha të vjetra. Mesatar. Po. Jo, kryesisht janë plus 60, domethënë, ose 60 plus. Dhe ato janë më sensibël, ato janë më të ndjeshëm, ato shohin televizor gjithë skenat që ndodhin gjatë ditës dhe atyre ju, fare. Po, atyre ju hikën dëshira për të gëzuar, si thua. Dhe kjo ka pasur një rënë shumë të madhe në turizmin ton. Shpresojmë që lufta të marrë një drejtim pozitiv ose të përfundoj fare, sepse ajo do bënte për një herë rikthimin e ritmit turistik. Ky vit, po të mos ishte lufta,
duhet ishte gati po thuaj, do t'i afroj vitit 2019, që ka qenë viti më i mirë i turizmit. Arsyet niste pandemia. Ishin absolutisht, kishte rezervime masive, kishte shumë optimizëm, shumë shpresë, dhe mezi prisnin çdo njeri që ka mundësi të bëjë turizëm, mezi priste që të vinte, si thush, qofë sezoni para pranverore, apo edhe vera, një pjesë e mirë është dëmtuar totalisht. Ndërko, për shkak të luftës në gjithë botën, janë rritur edhe çmimet bazë, si të shportës, si të produkteve, po ashtu edhe të karburanteve. Sa po të ndikon kjo në paketat turistike, zoti Kasmi, dhe a do të kemi një shtrenjtim të tyre, pra do të kemi një shtrenjtim, një turizëm më të shtrenjtë, qoftë për turistët, por qoftë edhe për shqiptarët? Ndikimi ka kohë që ka filluar, sepse edhe inflacioni i rritur në gjithë Europën ose gjithë botën, ishte një shenjë që çmimet do lëviznin, por rritja e çmimeve të energjisë, kryesisht karburanti edhe elektriciteti, ato kanë bërë që të jetë pashmangshme rritja e çmimeve, por këtu nuk është fjala më për një rritje me 5% apo me 10%, por këtu është fjala për rritje edhe 20 edhe 30%. Është rritje frikshme. Sepse kosto, po. Kosto si e ushqimeve, si e energjisë, çdo gjë, si transporti, e problemi është që kjo kosto, do më thonë, dikujt nga bizneset i ngel më shumë, edhe dikujt më pak, por që ke konsumatori do të transmetohet. Pra dhe rritja vjen zinxhir. Absolutisht. Ndërko, a paraqitet akoma problematike situata e Covidit, duhet të pyes më shumë edhe, a vjen kuvizimet për turistët në udhëtimet e tyre? Shikoj, pra implementon shteti jon rregulla për vaksina, për tampone? Jo, nuk kemi më rregulla në këtë drejtim, do më nuk ka nevojë të bësh testa, po të paraqesish qoftë edhe certifikat vaksinimi, po kjo është hequr jo vetëm këneve, është hequr edhe në gjithë Europën, maskat janë hequr në shumicën e ambienteve. Kjo, si thua, e krijon mundësinë për një turizëm normal, dhe unë jam shumë mikëzuar që arritëm deri këtu. Shpresojmë që, siç flitet, uroj që mos jenë të vërteta dhe mos funksionojë parashikimet që bëhet që mbas shtatorit të ketë rritje të numrave ose po. Ajo do ishte pastaj fatale. Është bërë trend kjo, po. Fakt. Por shpresojmë që e para një lufta, pos pushoj lufta, turizmi ku do, dhe më dhe sidomos në Europë, është në presion të madhë. Ndërko, zoti Kasmi, folëm për turizmin gjatë pandemisë edhe për turizmin gjatë luftës. Si paraqitet nësi i krahasojmë me turizmin e vitit 2020 dhe turizmi vitit 2022? Jemi më mirë se me pandeminë, qoftë edhe nëse lufta vjen? Pavarësisht luftës, unë gjykoj që vera do tjetë intensive, turizmi veror do bëhet si në vide normale. Kjo do tjetë, do më dhe një aspekt pozitiv. Pra nuk do tjetë goditja e që sot jo, e pandemija? Shiko, në qofë se lufta nuk i kalon kufit e Ukrajinës, atëhere nuk kemi rrezik të sezonit veror. Edhe pjesa e dytë e vitit për turizmet e tjera, si që është kulturora apo edhe në natyrë, që fillon nga shtatori deri në fund nëndorit, edhe ajo, unë shpresoj që do bëhet, por varet shumë, shkalla e zhvillimit turizmit në Shqipëri, për pjesën e vitit që kam betur, varet shumë nga evolimi luftës. Në qofë se lufta do vi duke u eliminuar, atëherë ne do kemi shpërthim të turizmit dhe do të ngelin të gjithë të knaqur. Të shpresojmë në faktë, duhet ndalem edhe tek një çështje tjetër, çështje infrastrukturës, zoti Kasmi. Punimet që zhvillohen në akse rrugore, apo zonë turistike në çdo prag sezoni, ndikon më shumë si zgjidhje apo problematik për turizmin? Dhe nëse ju keni bërë një vëzhgim, cilat janë akset që ka nevojë ndoshta për ndërhyrje reale? Punimet në infrastrukturë janë të dëshëruara, se janë në funksion turizmit, por normalisht ka gati 6 muaj kohë që nga nëndori e deri në mars që këto punimet bëhen, ose kryesisht të mbyllen, deri sa të filloj mars i prilli që fillon turizmi. Kjo jo gjithmonë ndodh, kaq e planifikuar dhe kaq në funksion turizmit. Mua më shqetson, jo kjo se kjo është një traditë, janë shumë faktorë që ndikojnë edhe ndoshta strukturat e shtetit e dëshirojnë që të përfundojnë punimet, por ka shumë faktorë që ndikojnë dhe nuk arrihet të përfundojnë punimet dhe kemi edhe në sezon, kemi punime. Por, ajo që më shqetson mua është nga policia rrugore, qoftë edhe nga Ministria e Brendshme, nga pushteti vendor edhe qendror, nuk merret në studim se si ti lehtësohet jeta turistëve, qoftë vendas, qoftë edhe të huaj, në pikun e qarkullimit.
Janë disa zonat të nxehta, të identifikuar nga çdo qytetar si huaj si shqiptar, dhe nga policia rrugore nuk diskutohet, por nuk ndërmerret asgjë. Një nga këto për shembull është hyrja për në Shëngjin, ose rruga që shkon nga Fushkuria për në Lesh. Derisa të hysh në Lesh, të duhet gjysmore, tre çerek kore, sepse pengohet nga hyrjet e daljet të turistëve në Shëngjin. Kemi... Pra është nevojë për një nënkalim, vikalim? Absolutisht, aty ka zgjidhje, ka specialistë, ato mund ta zgjidhin dhe nuk donë investim kështu se çfarë, dhe thjesht, domethënë, ti shmang pengesën që i krijojnë drejtuesit e mjeteve njëri tjetrit. Kemi rrugën që futesh nga Rina si për në Fushkruj, për në rrugën superstradën që i thonë Fushkruj Shkodër. Ajo që nga Nord Parku, apo 1 km, 2 km, 3 km, nga njerë që nga dalja nga Rinasi, blokohet rruga dhe pret gjysmore 3-4 kore që ti të hysh në rrugën kryesore, në njën kryesore. Që të lidhë me Velipoen? Po, që të lidhë me, po, që të lidhë me Shkodër, me Velipoen, me gjithë veriun. Dhe imagjino se çfarë trafiku ka në sezonin turistik kur ka dhe emigrant dhe turistë. Absolutisht. Sot aktualisht që nuk kemi sezon, që nuk kemi shumë fluks të huajsh në Shqipëri. Ka problem. Dhe në fund javë për shembull ato janë zona të nxehta dhe ti duhet presish. Kur pritet sot, kuptohet ajo është një alarm që strukturat e shtetit nuk po kërkohet autostrad, në ato vende nuk po kërkohet zgjidhje e kushtueshme, por duhet patjetër që të fokusohet shteti në këto lehtësimin e jetës së turistëve. Përveç asaj, të shkosh me autobus nga të kalosh në mes të Fushkurjes për t'ikur në Kruj me autobus turistash, ti do patjetër 20 minuta për 200 metra. Sepse ndalon kushdo në mes rrugës, ndalon çdo makinë, si ti do i qefi, policia shpesh është aty dhe nuk ndodh asnjë. 20 minuta për 200 metra, imagjino për 2 kilometra. Po, edhe është tmerr që ata njerëz që vinë me respekt, me dëshirë për të vizituar Shqipërinë, shikojnë, e them, domethënë pa asnjë dorez, çfaqe majmunësh në mes të rrugës, në mes të ditës, shpesh herë në sy të policisë. Dhe nuk është si merr më madh për ta bërë tru. Jo, është nuk kanë asnjë lloj mirëkuptimi. Domethënë marrim vlerësimin maksimal negativ. Ndërkohë nga eksperjenca e vitit kaluar, duhet të pyes edhe për një tjetër çështje, çështjen e pastërtisë në plazhe. Si u paraqit situata pastërtisë në zonat turistike? Duhet të pyes në fakt më shumë për vitin e kaluar, se viti i ri i sezonit turistik sapo po nis. Pastrimi ka qenë një problem që ka shoqëruar turizmin. Por, me një fjalë të përmbledhur, mund të them që ka pasur ecuri pozitive, është bërë për vite më shumë, ajo që si vjet, për shembull, ashtu siç ka filluar, unë jam shumë i gëzuar dhe i kënaqur, sepse ndryshe nga vitet e tjera që pastrimi fillonte ose fokusi mbi pastrimin ishte në maj, kur fillonin edhe mbushëshin plazhet, këtë vit ka filluar më herët. Dhe janë përfshirë, ju janë dhënë fonde dhe komunave të ndryshme, sidomos në zonat turistike, dhe është kërkuar më shumë llogari për të mbajtur territorin pastër. Në këtë drejtim, ka shumë për bërë, nuk diskutohet, por ka një zhvillim pozitiv që unë thashë e shoh me shumë kënaqësi. Ndërkohë ju keni vite që merreni me këtë profesion, do të pyes pak cili është impakti që Shqipëria, zoti Kasmi, lë tek turistat. A kemi rikthim të tyre në sezonet e ardhshme? Bëhet maksimumi pavarësisht punës që çalon nga organet e shtetit, që mund bëhe shumë më mirë, bëhet shumë nga turistët, nga tur operatorët, që ata që vinë të përjetojnë një pushim me të vërtet për ta treguar me kënaqësi atje ku shkojnë, dhe sigurisht kemi edhe kthime, por ata rekomandojnë edhe njerëzit e tyre rrethin shoqëror që të vinë të vizitojnë Shqipërinë, po. Dhe në një farë mënyrë kjo është pasqyruar edhe në numrat që vinë duke u rritur gjithmonë. Çdo vit. Ndërkohë, një tjetër gangren që zorsi po eliminohet është edhe pastërtia e ujit, sidomos në zonat e mbipopulluara të plazhit të Adriatikut, zoti Kasmi, por pre e papastërtisë në plazhe kanë rënë edhe zonat e plazheve të jugut. A funksionojnë impiantet e ujeve të zeza apo filtrimi i tyre nëpër zonat turistike? Apo nuk keni një informacion t'il? Kjo është... Do t'ja drejtojmë këtë pyetje autoriteteve? Jo, absolutisht, unë mund t'jap një përgjigje. Këtu ka shumë për të bërë. Në një farë mënyre, po të shikoni edhe gjeografinë e turistëve që frekuentojnë Bregdetin, janë kryesisht nga vende që nuk kanë pritshmëri të larta, që nuk kanë standard të lartë.
kryesisht janë turistët kosovar, ose shqipfolës të zonës, dhe polak, ukrainas, kulion çek, etj. Turist gjerman e akoma s'kemi parë për të larë në ujrat tona, përveç në individit të këtuk. Kjo do të thotë që ne kemi shumë për të bërë, që të arrim plazhet tona një standard, që ne përveç tyre turistëve tradicional të thithim edhe turistë që paguajnë mirë dhe që normalisht përfiton çdo njeri pasaj nga pagesa që ata janë gati të paguajnë. Mjafton të... Se është minimalja që tu ofrojmë një det pastër? Absolutisht, është e mundur plotësisht, por merë vetëm një shembull. 24 orë në 365 ditë të vitit derdh vetëm lana si lumë, derdh mbeturina nga gjitha llojet e gjithë qytetit të Tiranës si derdh në Durrës. Imagjino. Vetëm kaq mendosh. Çfarë do të mendosh që të bësh ti për të pastruar plazhet, po nuk ndalove këto lumenj që çojnë vetëm janë disa, po unë mora vetëm një që e njohim të gjithë. Nëse nuk ndërpritet përfundimisht derdhja e ujrave të zeza në këto porrenja apo lumenj që përfundojnë pastaj në det, këtu ne nuk kemi asnjëherë cilësi ose një standard ndërkombëtar plazhi. Ndërkohë kam edhe një pyetje sa i përket situatës me hotelerinë. 42.000 shqiptar kryesisht të rinj largohen në një vit, u larguan në vitin 2021 sipas statistikave nga Shqipëria. Shohim, kemi transmetuar edhe kronika në lajmet tona në edicione se shumë hotele kërkojnë staf, nuk ka staf. Sa po rrezikohen hotelerit apo resortet e vendit nga mungesa e stafit? Dhe përse po vjen kjo, zoti Kasmi? Mungesa e rrogave të larta, mos vlerësimi i punës së shqiptarëve? Janë shumë faktorë dhe janë edhe... Apo ka që është fuqia, fundi e fare? Jo, absolutisht. E para njerë janë politikat munguara të shtetit për t'i mbajtur në Shqipëri këto kontingjente që deri diku janë edhe të formuar. Dhe në rastet caktuara, si që ishe dhe pandemia, duhet të bëhen lëvizjet të caktuara jashtë lëvizjeve standarta ose lëvizjeve rutin. Me këtë kam parasysh formimin profesional të përqëndruar, sidomos në komplet në fuqin punëtore që ishe e zënë me punë në turizëm. Neve kishim 2 vjet pandemi. Që kur filloi pandemia, unë kam thënë në takimin me ministrin e atërshëm të turizmit që nuk duhet të jepet pak lufte, por duhet për punojësit e turizmit të jepet pak e formimit profesional. Pra ata njerëz të pagueshëm, nëse do shkonin në një kurs, sigurisht edhe kursin duhet t'ia paguante shteti, edhe shpenzimin e transportit lart e poshtë, dhe ai nuk kishte arsye të hikte sepse ai po formoi, po bëi më i vlefshëm dhe kur të fillonte sezoni, mbas pandemisë, nuk e dinim asnjëri sa do të zgjasë. Ai do ishte gati për të. Jo vetëm gati, po ai kishte drejt të kërkonte rrogë më të lartë dhe ai do paguhej nga punëdhënësi me një pagë më të lartë sepse ishte i kualifikuar. U realizua kërkesa juaj? Absolutisht. Edhe ajo vazhdon akoma që mos të merret në konsiderat. Ka një krizë, është aman e thënë sakt, fjala krizë, në gjithë subjektet, por akoma nuk ndjehet në gjitha qarqet, sepse akoma s'ka filluar nga kesa turistike. Pa tjetër, pra, e thënë ndryshe, a jeton një ri me rrogën e kamarierit, Shqipëri, a mund t'jetoj? Okej, në kohën e sezonit, të gjithë paguen më mjësë, a llogaritën bakshishet? Por e ke që ashtë e nuk është kamarier. A është marrë nga rruga dhe i është dhënë tabakaja dhe i është veshur një bluzë e bardhë. Edhe ai nuk ka të drejtë kërkoj rrogë më tepër, sa i s'ka asnjë lloj kualifikimi. Pra qoftë komunikimi, qoftë gjuha huaj me turistët. Cilësia e shërbimit domethënë si vjet do jetë unë pres në këto kushte kur të gjithë ata që kanë qenë të kualifikuar, shumica e tyre ka hikur ose kanë ndryshuar sektorin, nuk punon në turizëm. Ne do kemi një rënje të nivelit të shërbimit, i cili ka qenë i ulët dhe ka qenë për të dëshëruar dhe që duhej investuar për të ngritur. Ne do kemi akoma një grop më të madhe për arsye të hikjes të emigrimit të atyre personelit të turizmit. Zoti Kasmi, ju falenderoj për këtë intervistë. Me kënaqësi.